Rahim Daja, mekanik në oficinën e peshkimit. Ti ke 50 vjet në këtë sektor. 80 vjeç. Vazhdon të punosh akoma? Po tash shkoj se nuk na mbushet tamam plotësim kuota e parës e pagesës. Edhe pensioni e kam shumë vogël. Me elementit punosh kaq vjet në këtë ndërmarrje. E të marrësh 150.000 lekë, që është kulmi. Ku po punon, të cila anije? Tash ju po punoj se ke kjo anije, pas disi e ka emi se ka artë të kjo anije. Më thirë në të shokët, thajtë në animo pak, se ka diçka që se pëspo e bëjmë do të. Për me shkova. Po të pysës njeri, dali njeri, të thotë ti, kush është më i parë nga ty? Jam dhe të lindja 37 dhe vazhdoj akoma, po thash me ki, më punon kama dhe dora akoma, thash po punon dhe qiki. Si e nise punën peshkim? E kam njësë, kam shku në dimës më mund të shumë. Kemi qenë dve jilë, kemi i theshëm në zanës në ekonomi, vazhdu, duke mësu, duke në mësu të tjera, se natyrisht me këtë ndërmarje kemi majtë familjen, kemi rritë fëmit. Unë kam tre fëmi, kam dy qupa edhe një djali. Qëfar kam betur nga shkëlqimi i dikurshëm, i asaj flote peshkimi që ka pa dursi? Qyta që nuk mund të them përshemi që kjo është e re ose kjo është e vjetër. Tu është bosh dhe jo, së mund të veç dorë, s'ke ku të veç dorë. Po me gjithë dhe prap punoj njerëzit. Punoj, marin sakrifica. Po të shikosh të shikosh, një pjesë njerëzit dalin nga kjo rrugë këtu, që ti thua është rrugë, për kjo është rrugë, është kotë. Një pjesë dalin ma tanë, e këshu me radhë gjithë. Po pjesë me madhe ka nartë gjithë të ri. Për net vjetrit, asë po qa kokon njeri me thonë që qa bënë kjo personë. Pse u shkatërua peshkimi në Durrës? Peshkimi u shkatërua se erdhi kjo koha e asajtë, si i themin e demokracia, ikën, erdhi koha për të largu nga nërmare ose nga shtetjo. Ikën gjithë pjesa më e madhe, ikën u largu në gjithë. E shikon atë pjesë atje, ti përshemë dhe gjithë ajo pjesë atje, e në ajo pjesë, ajo ka qenë kantieri detarë. Po, ka met njeri ma, ka met njeri... Kantieri detarë, unë bajmën që kanë qenë 2.000 punëtarë. Shumë punëtor ka pas. Edhe me këtë nërmarje kanë hangër bukë gjithë dhe të familje, këtën kanë majtë fëmite, kanë majtë njerëz e njerën e tjetën. Ka nevoj të bësh një rekonstruksion, ka nevoj të shiko dhe njerë. Ku shkojnë të njerës, qërë bëjnë, qëfar punojnë? Ja, po të shiko që të shofrë shëty, bregu deti dhe që qa ka pisë, qa pisë legu ka ti, po të marrës gjithë pjesën e Durrësit, Durrësit ka një nivel, disë nivellet, si i thojnë që është në barës me kuotën e ujtit, detit, këpëtën, shuki, që zdo gjë nuk hike të tuti, për këthet për prapsh. Para pak ditë është Kryeministri Rama erdhin peshkim. A mund do të të takonit, se ne pam që hëngri dhe drek me peshkatarët? Ka, peshkim Kryeministri ka kalu matanë, kë është bua jo, bankina është një bankina reja, atje të që i mërëna në porto, në fund fare atje. Po kush ka qenë, ka shku, kush nuk ka qenë, ka qenë me punë, ose kemi qenë të në ashtë, kush e disë.